Drejtor, na trego si është situata aktuale në rrugët rurale të Bashkisë Kukës. Ne aktualisht ndodhemi këtu në segmentin Oresh Cernalev. Për arsye të rreshtit të tendura, nga dy ditë, kemi pas shumë problematika të disa njësi administrative. Konkretisht kemi duke punuar në ujmjesht që nga ora 5 e mëngjesit. Mbrëm kemi punuar deri në orët e vona të mbrëmjes në Kolosian, njësime administrative Vicaj. Aktualisht kemi qenë edhe tek rruga Paparësia, të rruga 16 Koshe, ku kemi punu deri vonë dje, nga rëshitit e dheut. Në këtë moment kemi dhe njësime administrative Malzi, që në të vona, sa po të marrem në Umisht dhe Vicaj. Fshatra, kemi rrugë të bllokuar aktualisht? Momentalisht kemi këtë segment, sa po hapët ky segment, do shkojmë te Ura, atje dhe te rrugët e Koloshit do kemi edhe lojmet, njësin zapot, në përgjithësi përveç se mund kemi pas probleme shumë serioze në Mbele, por nga sot deri nesër kemi ditë natë punem me padronën që kemi. Unë jam Kujtim Sirani, jam shofer që bëllinën nga Oresh ka për Kukës. Edhe dje unë nisëm të poshtë edhe kemi gjetë atësi për të do prëna që është bloku rruga. Ku është bloku? Po është bloku nga Oresh ka domethënë mes Cernalevës dhe Oreshkës, edhe këtu poshtë domethënë që vjen puna nga Orgjosi që vjen të poshtë. Aktualisht makina e është lart? Jo, lart, po fungon me pasagjerë dhe mitë e shkollës kanë gjetë që tash në Kukës, çfarë hapet mirë, ose hapet. Po ndërkohë bashkia është të punu pra. Po normal që bashkia të punu shumë faleminderit tash. Sa banor janë? Po janë në Cernalev Oresh, që më lidhen atë nim që janë domethënë 100 banor. Ku ka domethënë vendosim që këtu zinxhirin 4 goma dhe lirin pjesë e poshtë. Klima bashkëbashkë, po me lopati diku ne pasën, do një kur, do një anë edhe, po kaloj.